hapen. Po, nuk ka asnjë probleme për sa i përket pagesave. Ishin disa kioska të vogla të cilat ti mund të ktheje lekët në euro sepse funksiononte në euro çdo gjë. Pra ishte detyrueshme pagesa me euro brenda Sunny Hill. Po. Ishte çdo gjë me euro, kishte edhe kursin e këmbimit, kështu që çdo person mund të kishte te kioska, jepte parat dhe bëhej një çek bashkë tek Byzyliku dhe Mantë të Byzyliku t'i shkoje dhe blije konsumoje. Në rast se Byzyliku, që më le ta quajmë një mini portofoli vogël, digital, i mbaronte pra parat, t'i shkoje ta rimbushje përsëri dhe kështu funksiononte. Nuk është. A ishte vështirë? Nuk ishte vështirë për mendimin tim. Besoj se gjithë pjesëmarrësit e kishin të lehtë të shkonin të mbushnin Byzylykun me para dhe nuk ishte e detyrueshme një tarifë e lartë, mund të fushë, mund ta mbushësh sa të doje. Sa para të doje dhe kjo besoj ishte mjaft komode edhe për ata persona që nuk donin të shpenzonin shumë para. Megjithatë, në TikTok, TikTok do provoj sonte këtë. Platforma që ka të gjitha ankesat e tjera. Janë ankuar sepse duke qenë se deri në orën 8 ishin shumë pak njerëz dhe mbushja e Byzylykëve ishte edhe më lehtë. Mbas orës 8 dhe deri në orët e vona të mbrëmjes ishte një rradhë që nuk e dim thënë për të njerëzit kanë qëndruar mbi 2 orë në radhë dhe ishin duhet të qëndroni sepse do konsumoni diçka. Këtë gjë vore e unë, isha në pjesën e zonës VIP, pata fatin të hyja si gazetare dhe shikoj gjithçka më lehtë. Ka gazetare mund të hyjë në zonën VIP. Në fakt se kisha këtë fat, dihem pakish tani. Okej. Bilet të thjeshtë. Të merrja ujin me vetë. Duke i pjesa poshtë edhe më kollaj. Këtë vura re edhe tek këngëtarët që njerëzit vrapin telefonin, sidomos për kapitalitin, dhe përsa i përket radhës ishte goxha e gjatë. Ishte një ndër ankesa që kishte njerëzit, qëndrimi në orë të gjata. Shiko, ndoshta këtë dhe kam vetë fajnë, se duhet vinin pak më herët për të shfrytzuar edhe mundësin, sepse nuk është se nuk ishte se qëfar të bëjë. Gjithë në një të orar, dhe kjo gjëja bën pak më të vështirë pasaj. Që ishte ora 8, 9, dhe kanë hasur me vështirësi. Po në rrasë një person vendos të hedhë një x shumë, po nuk e hargjon të gjithën, ajo shumë e mbetur, i kthehet në kartë? I kthehej mbrapsht. I kthehej. Nuk i mbet aty stokë, kam fjallën. I llogarisnin, të pranishmit e llogarisnin mirë se sa donin të shpenzonin dhe pyesnin se sa ishin të shmimet, kështu që i hidhin aq para sa u nevojiteshin.